e që tashin agoti. Mirë mbrëma, Klan Kosova, Robi Plakët, kur don vet edhe këtë premte. Jena mësu dilëve me gjeru, tash të premteve në kanë qitë, që apo e këtë shkimentori për shkupit. Se në gjumo, e ma ne shkon punë, e shko bëne një tësh, e hajde në Prishtinë, bëna halal për mentor Loqkë. Sonte, për dini kone kena musafire, kena mu mytë të e ngucë, qas kena mi bo? Edhe pëse nga ka thonë mësëm gëtës në se tashe feju me se në venë anë e këni, po vazhdojmë na me shpënzëra edhe më ndej muzikë, muhabet, që Loqka kërë kalonë telefonin, thuja ti pidhët nonës mësë të ngutë shumë, që i feju me vetë, dhe këmë ditë, dhe këmë ditë, ta e cilë, një shqipë të këqë, redrejna, është qështu për këthimi patrës, se ti e de frangjishtën. A di një qako të re? Së dja kom një svitnesit? Po, pa shanonën. Qitë këmish, kur s'ko mujtë me përtheku dërin fond. Nesë edhe kur e pa ta ble, ma patën këtë pullën, ma kanë shty derin maksimum. Ama po të bëjbe për një 3-4 javë, me këto lëvës qka që nga kanë orë tash Olimp. Proteinat, po qëta shi vjen rola se mas pori e kena lashkën, mas jo gjumomen tërë. Lashko, gjyra e gjelbërt, është boba i birave, kështu që mos ju doni. Redrenin, që sa e qita që të ngut, se son të kjo pisja është energjike, në vynë pak energji shtes mu, e ujë Idea, qa me folje për ujë Idea, veç e prishë. Ujë matë mirë nuk ka, bëllë i vjen i notë edhe kësaj musafirës edhe këta e ka një farë ujë, mështë ja përmeni emnin, po ujë Idea, prej ditës parë me neve, falimderit që je edhe shumë kvalitet, peni ujë soma shumë shqiptarë, mënë edhe qaj me pika njerë, po, qojnë bërini me ujdeja. E, kompleksi treja, aty ku jëm edhe une, me një penthouse për bjenë që po lavdona, po është ndërtim fantazi shumë kualitet, do me thonë në mojët dhe ternikët. Mështë ja përmeni emnin pumpav benzines, se i bjenë që për bëj reklam, papore, po jënë 7 bluqe. Gjdoj 5-4 është penthouse, lejmëroni të treja, kompleksi treja, do më thonë. E por të sponsorave bëjna money, veç edhe më sarani me që Barceleta, se ma keni në aldërën, s'po që ani mu, që shkeni që për pora, po, une, kësha posë që mi atë rëgu qëto. Kjo mati është. Më së të prejkën këta qelat. Njoni qel e njoni pavëm. Kështë shumë këta, edhe këj pavëm pëdhën me ngusë këtë qelin. Alla i le birë me qapilon flëkt, me kaladën që i shafidhën e nonës. Po të saj s'ko dhëmë, a i tjetëri, po. Gjatë seksit pjafshin djerst burit gruja. Edhe në pjafshin njerët. E, be të kështë pos me të zamensu dikësh velloj se e lodhë pa shazëtin. E të e... E ronë që kjo valoj, pak po, edhe një ke e mirë, po, kishbo gruja ajvar, edhe pja bën buri, apo bujna seksun të, e gru, qishbë së për djenë more tanë ditën bën ajvar, jem kilov, jem këput, prava ti bën ajvar e kësira, a më nëshme bën ajvse nëmja i buri, të ka zene, që njësa po bëj ajvar. Edhe bënë këj buri a i varë, tanë, ditën, bam, po bjerë me flajtë, këtë kishë pas haru. Kjo halë, apo bujmë seks, stash.
Që qa po thëmë dhe kryem? Pidhen më në shmjallon kujt dush, veç një tegë lajë varjave t'i kujna, pata atë shi, atë non. E unë ke që kjo tegë lajë varit. Kur në me kua ajë varit dhe kur bët, s'tash jo, vjeshtë. Pas pak këthejemi edhe eftojmë mësafiren ton të sëndme. Pa prit e pa kujtu, në mesin tën, please welcome Eriona Sejdiu! Faleminderit shumë Bende. Përshëndetje shikues të dashur të Klan Kosovës. Jam edhe këtë të diele me robi plakët kur dëm vet. As nuk ka ka e diele, as nuk ka këna prezentu zonë këtu mu. Po s'ko këna mësupre me i Roberto. Mësafire, po s'ki faj në këtë studio. Ma shasë do të disit më kanë mëshkët, ha? Jem su me këta gjithmonë me prezentu. Ama që di sonë të në momin se ke morë. Mamin gjithmonë me vete, Robert. Mamin gjithmonë me vete, e di. Vjen mirë shumë edhe pëndina, o zëtë bre, po më drilën durët, si herën e parë, kur jo marë që to. Pasha zotin po, si dhe mos të piqik e shku. Qka? Mentori ka deke, jo, gjithë shumë sen. Ljarkum. Shumë sen e ka ndodhë. A pi u rjetë pa mu? Jo, pasha zotin. A për me ditë kështë ka thirë ti mas fari sonë të këto? Une nuk pëmoj, e pashtu s'pëmoj e rda vetë, a shë e gjenë qka, po që una po shkoj vetë, pësafer. Një vjetë në gjysë këmë reqë atë e dhe mësme më thirë, që dora mësë besofsh, ku po ki qef më ullë? Telefonin e ke lonë që atë, po ti ku të dush ullë? Po, e ndiva pak ma herët që më komplimentove me një fjallë shumë miradi, po ta bojnë pip, po besoj bende. Qyshe bojnë, qyshe bojnë. Po vazhdojmë na më ullë? Unë jo halatu e prezentu këto. E shref, që thirë një shka, po i delë përpora. Ej, zemër, që tu provoj e njerë. Që une laptopin të api këtu në glëpë të mëzdito. E, bre, Erion. Robert, që shi? Mirë. Që shtë ka? Super. Emisioni që shpo shkaj? A, për delë që të loqë, mërë më pytje. Sa mirë për do këtë Eriona. Faleminderit. Shko në fitness. Në është asë vrena se kamerat e tua gjithë më kanë qitë shumë keqë, po... Po dhe i këmë thonë këtë e të gërinje... Pasha zotë, që jem të ushtru! E vërtit, kur për shikaj emisionit, edhe pësi i këmë hupë 8 kg, po odin, këtu ti qetë kamera, ti qetë një plus 2. Këto, Robert, këto kamera jam po për ty me qitë dëgatë të madhë dhe jem dalë une, ajo, në vendën. Shumë e madhe. E ju e për qetë trasha, ha? Ndikosh bëllip që i në mërën këtë rion, për s'pe dikosh. Aj. Këmë bë bëmë s'me shojtë, shumë, ma pak. Okej, se thash... Po dhe jo shumë, të se me hek, krejt, mi hek. Atë pas ka morë molli, por zotin. Po, me thonë drejtën për ju. Një vjetë gjysë gati ke qenë me neve. E vërtet, është koha e eksperienca më e dashur e gjithë jetësime edhe karierës normal. Karire e me ka fillu pej që tuajt, unë e jam gjithmonë falenderus Robertit, se normal, në edhe nësëm ka njoftë sa do pak, prej ti e kanë arrit me mjoftë edhe ma shumë edhe krejtojnë, o, a i halo me Robertin, ku është Roberti? O, po edhe shpesh pysin e ka komente, alla i leqabu me qatë Erionën. Që di se sa jam kurën e këtu krejtëm kanë shohë femnat, kur i ka kejtu thunë që vala kena bu hajgore? Po dhe këtheo, se s'ngu si mo, po. A si komente ka me posë gjithmonë edhe në deris në... Nëse vjen puna, mos me komentu dikush as keq për ty, dije që ti ke lo dur, që thojnë. E, qka ka ndodh me Erionën pas daljes nga rovi plakët kur dënë vetë? Eriona pas daljes. Ashtë në shmja fu të rafati. Jem dali, këm blini porte nërka. Mas pari, kër jem dali viktujt, jem shku në Shqipni, që aty rrugës të dalje me së për Shqipni, jem këthi. Jo, këm vazhdu me serialin që këm marrë pjesë atë, dhe aty këm kallu begi një kohë të mirë, për momentin këm pauzu puna që
po mirna edhe me disa gjëra tjera. Dje ka qenë gjysmë në finalja e madhe Miss Universe 2023, ku unë e kom pas fatin edhe rastin me qenë prezentuese edhe për shikuesit e Shqipërisë përveç të Kosovës. Nice! Që është pak fështirë se na me dialekt, Robert, e kena te i për tronë. Unë e ndroj ku shkaj atje. A po? O, edhe më keshin pak, po ma mirë është me ndru që me të kuptu ata, do të që ma beshin më shkushin komete, po ma këthen guhën ka pak. A të nëkëshe po ma këthen guhën më ka ato. Se jo, ma mirë me të kuptu ata. E të qështë shkaj? Mirë shumë, kemi me i jep disa teaser ose për me e pa qështë ka shku epizoda. Jom knaqë, femnat super të bukra, do me thonë nuk e di. Jënë që po marrin pjesë, shqiptarët. O, shqiptarët, shqiptarët është raza ma bukra, që ka po menaj? Definitivisht, si do mësë dhe generatat e reja, a di pse, është kjo? Pse po martohen me dashni, po martohen jo me mësitë si për para. Ja kanë që grunë 1.95, buri smeti 1.60. Kër janë rohë me flajtë, su konë aty, kër farë dashnije, kër farë respekti, kër su konë kur gjë interesant, edhe janë dollë thmija pak se... Si gjithyri i mazet më së më shtë gjena. Tash, me dashni. Zote, si ti që e ki. A, do mi bëtë fola, jua. I bëjtë fola. Blendit edhe të gjithë familjes. Nëse më shkojnë, gjotë, qyshjotë. Nuk dojnë me këqyrë. Po, ka plët për aty me që se këqyrën e normal. Jo, e këqyrën e misioni, po për thëmë. Bashë sonë të du të me këqyrë ata. Se ti ke qenë pjesë e këtuit edhe... Nesë edhe napi bëjnë atë fola. Edhe ata të bëjnë fola aty, sigurësht. Qysh po hecë puna me biznes, me brendin tënë? Me Louvre. Po, Louvre, a? Po, Louvre është një online shop që më mdimon shumë, për diri sa marë shumë, bje me ble shumë fustana, shumë roba, normal. O, ja pas nga njësë me folë. Si përshin njësë, po ja kemë ordurëm, po. Ja kemë njësë me folë, mami. A, më lale, robat. Edhe tash kur unë e kom fustana që i vesh një herë dhe së mbjen më mi vesh, i qes aty dhe i shes, edhe normal, ka shumë vajzat interesume që i marën. Edhe ty të kësha propozu me që një online shop. Online shop, me senet moshkyve. Normal. Ty bëty edhe të fanë në garantë kine për shpe. Nësja shumë të shpje. Oj, do. Që i kanë haru, do qëron fleshta. Që në kom qef me bua dhumën fëtaft. Do me thonë për shkonë mirë. Mirë. Pse për kashve? Që u vetër që një la mjërë forës. Po valoj të të kashve. Se s'ko këna më suvre. A do me të qelë diqka me pi? O, po shë proteina, more që tone. E po. Apo ma marë një shik. Apo do një sasha? E po. Edhe, lirësht më në shmeshku. E tash po. Që, që tash? Tash po. Që tash, veç pak. A e monin me në të kërëndzej shadorën. A e dinë që që tash ja ka njës qikat me lyp, me ordë, a më nësh me manzej dorën që të dhe më madhes shëplak. Se, tha se erionës, pi që ja pëshë që ashtu, me na fok e u feju, e u zbukuru, e u dopsu, e pijecim pun të mirë. Drejt dora, Robert. O, ketë që kjo kohë pasha zotin. Me qëto dy dora. Ti qinë unë dhe vetit në ashta po mush në menë. Ej, hajde mas jemi qëtu prot që i përmenën proteinat. Shëra tani e konë marigonë, lagjen marigona, edhe pse s'ku në po mëti. U ta këshim ka njera të e pishim kafe në lagje. Sheratoni, 4 points by Sheraton në Lagjën Marigona Spa Restaurant të natë mirat e Zotit. Solosin... I përshëndas të dhone, nga marmali. Edhe, po, kena punu gjatë me ta. Qëto tavolina pak... Ej, qëta e nërë këto tavolina? Qëta është përshëndas? Qëta e këto tavolina? Unë e këshë përshëndas? Ej, pare në, cëjna mi tavolina, me po me kësin që tavolina. E mërzue! Një syja ne, një zik ne. Po në kështë kur dole antë, ja këni zë mu bo njëre të paskejtë. Jo, shpirt, jo, Solosi e ka kuptu. Jo, në akete këna kuptu. Apo kuptan? Jo që për mu, po për emisionin, po. Ky emision është... Sponsorizohet nga... Nga Solosi, me këto tavolina, me këto ullëse, me këto krejtë, edhe late night show. Pa, po di, me njonën më nesha kur dilin në banestre... Me ta pru njonën, po... Që më dalë për emisionit. Që më dalë për emisionit, kështë që, rion. Pro, kilometri 4 Prishtinë Ferizaj. E, fit zona. Fit zonë me pajisje, me proteina, me krejtë që ka kanë, janë të gatshëm me bashkëpunu me ketë fitnesat, edhe me ketë dyqanet e proteinave, se janë përfaqësues të Olimp, produkt Gjerman. Kështu që lirësht, në mëntem,
shkon në fit zone, te posta e gjatë, në velani e kisa drugën, jo. Po, mrapa, aty me lokaleve, aty për balë postës. Së përgëzojnë a me përmen asë një. E, së përgëzojnë a. Qepe përmeni mrapa lipë, si se e kena shak zukën. Okay. E ki fit zonën, dyqanin, edhe më në shmulemin, unë emën tem lirisht, edhe ata të njohin ty, edhe ti e kom pjesë e emisionit, me marë qka dush pi produkteve. Do me thonë, kushdo që shkoni aty, lajmëroni në emër të Robertit, edhe merrni çka të doni për produkt. Allo, ordi, veçeriona, më zga bëmeron në... Më si në shok të ati. Edhe... E më zdalin për ti. E riskomi është, po, e më zdalin për ti, e riskomi është agjensioni... Agjensioni për marketing nga jashtë dhe mrena në aeroport, çka të doni për marketing, lajmëroni në riskom. E Albadenti, Ha, te dham t'i kitë mirë, te dham t'i kitë mirë, po jo edhe ju rinë gati kështu. Më në shmë lemru në Albadent, në rrugën B, jënë të shumë të qarta. Okej. Okay. Qysh jetë të kesh. Vesh kur ti... Me bo me jo, për në me e kam. Dham t'i janë, di qysh njerën e këqyrë mas pari në gujbe, se një parë që e shenë i njerë, po. Për andëmës të kësha fosë, në dham në shtetë. Kukus ishe këqyrë për i me? Ta kësha marë një thëj. Një thu, e kësha si të një të barë, po desu. Si që Albadentin vizitone me tonat mirat për një buzëqeshje si timën jo, po si të rionës. Si ta më nësë unë është? Problem është. Problem është. Problem është. Dhe më nëse rali hitë. Qa ta qënë zotin atjetë. Qa ta qënë zotin atjetë, veç. U kryë edhe kjo pjesë. E rion. Që është harë të bjenë po? Që bjenë po, mas e përmenëm për udhëtime që më pyte mu, ka e konë lately kështu dikon që t'ka përqyshëm, që t'ka lonë për shtyepje? Ndorës. Por, zotin. Po, që t'ashtë kesh mas fundin ndorës në Tiranë? Po, e di që e konë edhe në Shqipëni, edhe shpesh për shkonë në Shqipëni, po, edhe do vene ka... A, mja, njësë mu fry, pa. Ka Europa, pa, dush mu fry, ka. A, isha në Itali, ke Roma. Ke Roma isha? Po... Që e kishë mund të lajle? O, zotin madhe ishte një vend madhështore, ke parasysh është... Përveç Romës, dikon tjetër e konë. A e konë Dubaj në era ju? Jo, bërë në unë në meta, dhone. Për uf, e jo, ma meta, fa shku me po të mojë, sa ti du të me shku kështë po... A një të se shkoni bashkë? Shkoni bashkë. Do me thonë, në Itali ku ke konë? Po, në Itali më ka Romë shku shumë shpesh, edhe më pëlqenë. Që aty më ka Romë shku, s'ka që asë qysh mësë më pëlqy? Do me thonë, online me tesha... Në seriala ki më këthi mua jo. Kur si dje ti, të da këthina në seriala, në emisiona, në i konkurë. Nëse une, e noni gëhen. Së të besaj. Pasha nonë. Ginjen. Pasha zotë. Ginjen. A ishe këthi? Së di, nëse ti zginjen. Që për shamëll, veç atë pjesën e intros, ato që i tregoj vicat, ti s'ki nevoj me konkë të ule. Edhe, kur s'ko që ato të e, që shporen aty, e këj pëshon. Kur vjen Musafiri, pik pivën e në nëmëtjaqie, e nuk shoj. Për në me e kom. Kur ma veke që shto edhe, se veke i këqyrë ke vicat, e njonin ma mshefke, njonin që shmaj, aj, ma i mire. Shkësha atë shkysha. E, shkyke, po. I bëjshak ketë kështë dhe më dirke një vëtë sketër ketë. Një vëtë mongo. A ishe këthi për në me? O, Roberto, në ty të kom shumë. Për qefi, për të kom... Vlot mal. Vlot, kom zamër, krejt. Edhe emisionin në jam se në shpita, mu asë nuk po mdoket... Mentar! Edhe këtaj pas kem su me më ndërprej fjallëna. Se leti vetë. Na foka së gramuzi, se qa u bua dhaj. O, kohën e fundit që ke gramuzi. O, pobre, nuk është që se shakë të i, po... E di që e në zonën që ta shma shumë? Ti, për ole, a gjendën... Shumë të ngjeshur. Kuj kja gjendere, kom qute këtë masajer, ka pot ka dhej. Nese, s'po të ngucim ma shumë. Jo, shijem të pramë të në tjetër, në gjirime. Kësë ven? I shtatë dhe i kemë, se kjo gjithmonë vënohet, saj du të mi thonë në shtatë, për me orën të jetë e gjysë. Saj du më ke thonë nëndë dhe marë të pak para nëndëve. Eriona ka ndryshu njerës. E di. Një 5 minuta. Ka ndryshu edhe në ma ju e të valoj, se për të kalëzaj, sa për ti. Cilin profesion të rodhës? A, një dua. Bindja, për këllit është ajo.
Spiurriet me ty, e kom dit që spiurriet me ty. Me bo me bu në emision, a vini me mu pash zoten. A e leni këta? Po të vesh këta vini me mu. Këta thanë që t'lorën, që të me interesat. Dhe anë në qëtë e ki, edhe plët kanë pyt, që ta shë s'pobojnë a i gore, plët kanë pyt, edhe qka kanë dodhë, te kanë dodhë, qa që ka pos kontratën, i ke pos për plonet e tuja, me shetit, mu feju, a je feju? Po. U fejova, u fejova, qa kone një kënë këfot? Hej, sa unë e rëpër. Unozën? Dyjat. Dy unozën. Shtam ka propozu, me shtam ka feju. Na fo, ka si ki tri dur, se po mu argjit djati. Na, e këshim ndëgju një këngë nga Frosina Mui, a të ka morë mollë dhe për Frosin? Po që shumë ka morë, e para e këshyra kur irë, da thash, oh, zamrë një unë kësha. E vetë mja shoqë që e këmë pas kritë shokë. Zguzisha një kazu. Spiurriet me ty. O, është e vërtet se ku në fundit edhe ku mësiel. A, fëtë ka zëj. A, për e kërë mësëm shtime në zëjtë orën, zë. Pasha, zote, ku në fundit sjallë që ka pak se më kanë bu nërvaz. Ti shkove. Ufe, juve. O, loj, mu të rekam. Po, kush po vjen në mision për atut? Hajtë një muzafer, ju që jeni të interesu me gjithë fatin e jetës. Qere? Kërë një artë qëto? Gjinia femërore, kush po vjen këtu për atut? Mashkullore. Marë. Pash razotit që kimentori ka qeshori ka po vej mu veju, i dhash më së gotë njerë. I flujen të atë njerë. Më së gotë. O, hajde Frosi. Apo thua, si kem dy mikrofona. Ama, kjo du të me konë të ashtë, më ka shku me e një, me e ma rëtu e se, ta jo, fejesën e kini bo. Bravo, Frosi, që na përshëndetim që të kongë, vesh pak se më ka kopë di shkanë kongë qëtu. Ama, pretend që asë në bërë. Rupi plokët kërëtën vetë, në komë në gjithë. E qa është kjo, asë me qitë ma usim? Kjo ka qenë diku në gjithë, a, të qajo pjesë e televizorit, aty ma pas ka shti diku shtu për funi, më në gjithë në komë. A që qa gjitha dhe diçka? Këto nga ka pas pru, Alberia Ardergjonaj. O, e përshëndit. Ardergjonaj, o, zemë, në që më ropa këtu, ropi plokët duhet me respekt, Alberie Hatergjonaj. Kjo është Marigona. Po. Që e ka? Qëndisur. Qëndisur, flamurin. Flamurin. Shi. Shqipërin e dua. E, Andrese. Qa s'kosht të përfunë? Unaj sanë. Ty? A me qatë u proteinat i marrë me vetë, bile? O, harrojnë ata me napru, lirë, rishkon duke në zadrukë, se aty ki edhe vitaminat for woman, e jënë të ndome, kretë aty edhe me shijet të ndryshme, këto jënë për këto. A lirë, rishkon të shkon fit zonë në mën temë. A pa shkojmë me kongën, Rafaja, që shë shkjër, Ra? Foja. Se s'ma ki knu kongën të embre, ma se ki dit që vi. O, kome ta knu në ty në fëndë. Dhe, lam pëlqen. Sahen në gëzi me mlidhe, që kej pëlqen kësaj? Ama mas lojes me hepsin, me puelat e Robertit, ata shkojmë, po që unë adhone me pjanon, ti më sëmërzit, Rafaja pej fikut, a? Kur se ku morë vesh, shkë shka dhe më thonë. Rafaja. Prej? A, i ka rëshit koma, se apë dhe se ka gjitha shikën, që këpë spikimi për mentorit, mësë me konë qëtu. Pa! Ta hongëra, të lësë i lo. Shkojmë pro me kongën edhe me bendin, Robi Plonkët Gudonet, këthemi pas pak.
dab dab dibiri biro fa. Erion, se di sa ke përcjell emisionin ton. Kjo është rubrika Pulat e Robertit. Nëse e kon në shkollë fillore, na betare u kon Pulat e Petritit, kur mrishim oh. Te pyhi. Pyhi. Po, këto janë pulat nga Hepsi. Hepsi është baba i pulave. Për pul, spohojna njerë se manina të folë se kena këtë aktrimin. E të folë e të pështy, të qitë sopat pulës nuk bënë. Me koni kiqë atje, ketë me frësina, një kini mua vetë atje azerë. Me frësina për mazë, me regjina atje. Edhe me regjina atje, po. Shumë bukur jenë të të këshyra atje, te për mirë jenë të dalë. Qërë është? Ti përshëndet. Qërë? A, ta së mund është ti. Ti këshyrë qëtë në të kalte që shpëdel. E, loja me telefon. O, është një aktrim, zemër. Unë e ty, tash, të regoj qka është. Erion, ke shku në bojlë të lëkotit me mamin. Që di me mamin, të kërkës shënë me mamin. Pa prit mas janë i zbohet tërmet. Larkë qoftë, në shola zbohet kur tërmet, kur kërën në botë, po kjo është pjesë e lojës. Kretë boja shemët. Bënët e sopë. Si do i të regosh për këtë incident pronarit bojës të lëkotit? Të është ti dushmi thirë telefon, mua në kuan në recepciona pronarit, a kënë do të që e thirë të aty, ti e din që ka thu, mere telefonin edhe thiri. I kom një dy mua bete. Zamër, a njëve që ka ndodhë? E që është bezemre materialin, armaturën është vetë, cementin vetë, blokat vetë, betonin vetë dhe po të shemët banja. Pishtë të shefalcë. Lebe pashë zotin zemrem një herë e erë dhe që to edhe mrami i kry. Roberti? Mire ki, mire ki. Hajde zemrë. Qa tha? Po te ku ke konë mërë? Një dhu ma poshta? Te, po ti si se kapë shpatë një kam për mërë. Pse e thire shpirtën e thash pronarin e bajës të klokotit? Se kush është pronari i banjës të Kllokotit? Që, së pas ke ditë me zgjedhë, ja. Do me thonë, armatura... Po shkon fljokë. Fljokë, bravo. Po t'kallëzaj. Naj asfalt akona i sena. Qa dush? Por zotit. Kejt. E tash ata bëjën e ty? Akona i vlojbe t'ja fejej. Ka sa në dushë, nda që vlohë. Ate të këshirin që ka ka për muë. Mu zakonështë të më thirin. Okej, ati, baba. Jo, po, së më bjenë me mua në ku të kërkosh. Robert, po më pëlqenë kjo... I tonight, qështu që qena tonight stash, edhe po të më telefonin. Po, telefonin, po. Edhe pe qelë Robert telefonin, edhe kush me kun, deputetja Ganimete Muslija. Okej, gonja. Dhe ta bënë. Robert, se ta shtë podime folësja jo, ta shikoj emisionin gjdo të prante, jëm dashuru me ty. Ganimete Muslija? Hajde po dalim, pja japim një shansë vetës për herë të parë, ta provojmë në shta qysh po na hecë, si dihet. Ganimete Muslija është e... Qa i thute? E Drenicës? Po, po. Hajde qa i kështë? Si... Fellonan dinastit i qyshu kompë, se mojnë me në këtë të rejët dinastin. E mojnë me në mojnë mjëtë. Gjema mojnë me në vetë. Hajtë edhe njerë pelonet në te plasi ganët. Ganët, ganët që në mundë. Alo? Kushë në televizor? Ganimete Musliu, deputetja. Mirë mroma edhe respekt. Të falja. Të falja për të bënë. Boja Kllokotit, ja, për e rjona. Unë e lidhje s'ko me atë punë, asë me armatura, asë me kërgjë. Ke fi në numër, gabi.
A, e paske po emisionin e pëmgut. Robert, jem dashurun ty. Diçka shumë i kam pëlqen, ka pëtë shok. Nuk po di çfarë moshe ki gane, do kështë zoj. Hajtë se ti se këqyr moshe. Moshe bukur, kjo ri. Shumë respekt për ty. Edhe une me qika të reja nuk dal. Po edhe me të moshës tone po vjen shumë keq. Se për ndryshe ishim dalja? Se për ndryshe po. Ti kështë pas dikun ofër 10 vetëmija që ashtu t'i shekon 25, 26. Do me durë që bujë që shtë dyqysh se apet dën. Ja këshim botë që... Gone. Ska shanca me bona. E di. Me në humiro, Beshë, nuk të vjen diher. E di që po bëna i gore. E di. Jo më shku si ti, e ti ljosh. Po, 79. Gone Musliva, 79 shia. Ullë, s'ku po dole, bre! Sërëm 78! Qako? U kry. E provojmë. Ama jep naj tendera, naj sena. Dhe shtru asfalt, ka vitia që anina. Një bo konkurencë. Hajde, respekte. Unë pasha zonë më nëma që përbë najgore, po hojri e doftë. E qafës, sa të se fërmena. Hajde, qafë, natën e mirë. Eu, Erion, gjënaqë se kina gjiru që të misëm. Shumë fort dullë. Hajde, anizë me gjiru tash. A, po shkoj me gjirime. Gëzuar. Qëtash, nëse dënë mi provu qëto, mund është. Oj, provim e qëtë qëtë, po qa mi po blinë. Po qove, adin kështë natën e mirë u kryke e misën, kur të bujnë që të të bendit. Si hina. A dhe në sot a tavëllinë që kjo? Merri qëto të shkina, ma? E 400, se dhe tavëllinën e ojnë, si pirona. Qitë solot, solota është e mirë, fërë. Solota, të e mirë. Solota, e këm posë një shok. Tha, kur vike kamarjeri? A dhe në edhe i unë të anë i knetë, e qa po dhe një përësit? Qa me përësit? O, solota, molota, birë, a dhe keq ka ki, a dhe bëdhe kështë? Mëse... O, solota, molota, po. Shumë të burë t'i ki. Për fund, e, mos e rëmbinge kena shtë. O, jo, bre, e ka... Zanë, një pytje, po ta bë një shumë që jam jam. Po? A jenë lidhja? Jo, ti jenë lidhja, pëse që... A, kështu në lidhje me nëj femën. A ke bo femën, a? Jo, pasha, zotin. Robert! Jo, pasha, në me një. Jënë të fuhen me një ticu, pa me konëm edhe me tije. Jo, thi shoqës. Free, single. Qfar gjenerat është aja? Nërte të më lejtë, shumë qiftë. Nërte të më lejtë? Ajgore. Në kur darë për emisioni, shtu i lëtë. Ej! Ajgore, po bëjtë. E, di që po në ajgore, vizë koqë atë shumë që të mirë ekipë, ketë. Nërte të më lejtë. Ketë, nërte të më lejtë. Ja, që ta shë akom njësë me kalu me mentorin. Po këshyri mja prish, punë të musë më feju. Ej, kena me taknu një kongë për fund. Gramua si qëtë... Jo, po me mikrofonin. A ki me thonë a i sem? 5 euro. 5 euro? Që boca ti 5 euro t'i ikrit. Bosta. Me kongën, se une e di cëla i pëqenë kësa im. Hajde të di ajte. Sa he në gëzime m'lidhe, njerëzia kurën festojnë, vogon ishte, mamën preferojnë. I dhe valën me nga dalë, Eriona kur si një njale, kur ti loshtu 31 male. O 30 në shamin me lezet, si një zane bukur po më nje. Kosovarja. Pride tu në shami me në zem, si një zane bukur po dhe nje. E bukur në valja, o kur balcon sartalja. Hey!
dore për dore, si zeza por si ljule bore, po gonishte vame shekullore. Po gonishte vame bukur, e kërcen gjithë Shqipëria, një tradit është kjo nga qamëria. Prive tu ne shamin me ne zem, si një zane bukur po më nje. E bukur është valja, o kur më nëzon e riona. O prive tu ne shamin me ne zem, si një zane bukur. Frasina. Ku për shkojnë? Edhe na ju falenderojmë. Na ju falenderojmë shumë. Falë sa rrugë. Ja, se gjithë mund që shtu të kumë përzije. Sonë të zdive folë. Ju falenderojmë shumë, shumë unë edhe Robirte. Kemi kalu një kohë shumë të mirë bashkë me juve që puna shikoni. Edhe shijeme na i harë tjetër kur dhe që ti vjen koha. Ma loj, për më duke që si shpejt. Falim derit shumë, shifemi gjdo të premte, none 40 ose none 20, bëtha për të kërset, edhe të djelave e keni surprizën njërë për reprizën. Fola, diaspor, Kosovë, Shqipëri, ja unë këshak gujën tënëve, se erë orkestra me unë gërpuna. Në të në mirë!